Kjo 63 vjeçare prej vitesh kujdeset për djalin e saj, i cili është diagnostikuar me probleme të shëndetit mendor. Lumturi Lipo tregon se jetesa e saj ka qenë tepër e vështirë dhe që prej vitit 2003, kur gjendja e djalit u përkeqësua, problemet u rënduan. Ka qenë 2003-shin që është me diagnozë skizofreni. Tregon se nuk ka një jetë të qetë. Shumë e vështirë, se nuk e ka mendjen mirë. Edhe nuk kam përfituar as kujdesari as gjë. Sa ai ças bën se nuk është e vetëdijshëm. Sa vjeç është djali? 40. Ça bën? Ças bën. Më shan, më ofendon, mirë vetëm dora më. Më ke bë magji, thot, më ke bë kshu, thot, ti je nën e keqe, ti je kshu. Ças më thot. Thot se e ka shtruar në psikiatri, por ka vendosur ta kuroj në shtëpi. Ta kem shtru të te. 8 herë, kam shtruke 5. Tani, me mjekim ambulatorë, si thonë, në shpi. Çdo 6 muaj konsultoj ke psikiatra në ambulatorës madhe, edhe i marë mjekimin. E së murë, së bashku me bashkëshortin, të ardhurat që marin nuk u mjaftojnë as për ilaçe. Edhe djali burri me ilaçe për hollim në gjakot çdo muaj, po dritat i kemi, me halë vetes murë me osteoporoze, me loj-loj smuni është me artrite, jam me tensione, qatë them. Apeli i 63 vjeçares është që dikush të ndihmojë në veshmbathje apo ushqime për djalin e saj, pasi vetë është e pafuqishme.